modelet e reja. Këtë mënyrë po bëhet e riprogramimi. Aty në i folder kështë për të fshi disa memorje që duam t'i heqim nga truri? Jo domosdoshmërisht t'i fshim, por t'u ndrojmë kuptimin. T'u ndrojmë kuptimin, t'i shohim më të mirë ndoshta, edhe... Kuptimi, shiko, situatat në për cilat kalojmë nuk kanë ndikim tek ne, por kuptimi që ua japim. Pastaj kuptimi e përcakton mënyrën se si ndihemi dhe nëse ajo situatë do të shkaktoj traumë tek ne apo jo. Nëse ta zëm para 10 viteve apo 20 viteve një situate ja kemi dhënë një kuptim katastrofik, tash mund t'ja ndryshojmë kuptimin. Dhe momentin që ja ndryshojmë kuptimin, gjëja e parë që ndodh është ndihemi më mirë. Sepse kuptimi përcakton mënyrën se si ndihemi, mënyrën se si veprojmë, mënyrën se si e shohim jetën, pra cilësinë e jetës tonë. Qartë. Cilat mund të kenë qenë disa prej frikrave më të vogla, më të përditshme, që ndoshta janë edhe të zakonshme, që mund t'i kenë edhe njerëzit e tjerë që ju keni trajtuar për gjatë këtyre viteve? Shiko, çdo frikë që e ka njerëz është frikë kufizuese për personin që e ka. Pra, mund t'jetë frikë nga insektet, mund t'jetë frikë, nuk po flas për frikë nga qenie, gjëra tilla që e kanë shumica, por kanë trajtuar njerëz shembull që kanë frikë nga insektet, edhe njerëz tritur, pra, siç është puna e marimangës. Marimangës? Edhe tash mos po thu për ment. Për ment e kanë shumicë. Po, marimanga që është edhe më e vogël se miu. E kam fjalën për këto marimanga që gjenden pothuajse çdo kund. Edhe për një njeri që e ka frikë ose fobi nga marimanga, ai njeri nuk mund t'i kryejë aktivitetet ditore gjithmonë me frikën se ka marimanga në hapësirat ku do futet. Edhe tash mund ta imagjinosh një insekt aq i vogël se sa ja kufizon jetën një të rrituri, por derisa ai duhet gjithmonë ta ketë dikë me vete, futu në dhomë, shiko ka ndonjë marimang, ose futu në toalet, shiko se ka ndonjë marimang. Këto frikra ndodhin për shkak një përvoje që ka ndodhur dikur, apo dikush mund ta ketë frikën edhe imagjinore, pa që nevoja atje të përballur ndonjëherë me atë si traumë? Shiko, mendja jo nuk e di dallimin mes faktit edhe gjërave imagjinare. Për shembull në rastin konkret, thash përmes hipnozës, e kam kthyer zotrin këtë fjalë, sepse ishte një burr në të 50-tat. E ktheva mbrapa në kohë përmes hipnozës, edhe në fëmijëri të hershme nëna e tij i është referuar ke frikë nga marimanga, dhe tash mendja e tij e ka perceptuar marimangën si diçka të rrezikshme. Dhe në fëmijëri nuk e ka pas frikë marimangën, po duke u rrit, kjo frikë i është bërë fobi. Dhe frika është e vërtet për personin që e ka. Momentin që ka njerëz që kanë frikë nga macet e zeza, shembull. Zeza të bardha, çfarë do qofshin unë i kam. Është një frikë, pra është e vërtet për ty, sepse ti e ke këtë besim. Çfarë duhet bësh tash? Ta instalosh një programim tjetër, se macet janë të mira. Dhe t'ja thuash vetes në mënyrë të përsëritshme, derisa të instalohet programimi i ri, dhe shes se frika largohet vetvetiu. Okej. Diçka shumë e rëndësishme që juve nuk e përdorni, nuk e aplikoni asnjëherë është tu shkruani barna të gjitha atyre që vijnë për t'u trajtuar. Jo, unë si terapist nuk jam edhe i autorizuar që t'ju shkruaj barna njerëzve, por unë e bëj më të mirën time që t'i parandaloj njerëz të përdorin barna. Sepse barnat ashtu si alkoholi, si substancat, si gjëra tjera, trajtojnë simptomat në një, dhe në dy japin zgjidhje të përkohshme. Dhe çfarë bëjnë, e mpin trurin. Dhe në momentin që truri çpihet, çrregullimi prapë kthehet. Nuk mund ta trajtosh një besim, një frikë ose një çrregullim emocional me barna. Mund ta trajtosh, por gjithmonë trajtimi është i përkohshëm. E nëse trajtojmë zanafillën, siç thash, e rregullojmë besimin, atëherë nuk kemi nevojë për barna fare. Për këtë arsye nuk i rekomandoj njerëzve që të përdorin barna për çrregullime emocionale, pra nga këto që i trajtoj unë, siç është ankthi, frikrat, vetbesimi i ulët, madje edhe depresioni. Pra kam fjalën për njerëz që nuk kanë të zëmë mendimet vetvrasje, sepse nëse i kanë këto mendime, mund të bëjnë çfarë të duan, vetëm se mos të veprojnë. Por të gjitha çrregullimet emocionale mund të rregullohen duke identifikuar zanafillën e shkaktarit tyre dhe duke instaluar programimin të reja.
do dalë të shpak tek jeta jote, te më personalja jote, për pos punës që bën. Na ke thënë se rrethanat e jetës të kanë bërë që tritesh para kohe, themi. Si ka qenë familja jote? Po, me të thonë drejtën, nuk e di nëse kam pas fëmijëri, sepse jam rrit shpejt. Edhe jam fillimisht, pra jam lind me një familje, pra jam fëmija e 7. Edhe familje e madhe, pra kemi jetu në atë kohë ku shte i gjë shumë të mira tjetesës. Babaj ka qenë kryesisht musafir në shtëpi, pra mund të merrni me mend një gru që kujdeset për 7 fëmijë, do më thënë se çfarë sakrificash ka bo. Edhe kam marrë, do më thënë si obligim që fillimisht t'i ndihmoj nënës, edhe në një farë mënyrë të bëhem prind i saj, po dhe i vetës, njëkohësisht. Edhe jam rrit shpejt. Po kjo tash e shoh që më ka shërby goxha shumë, se edhe kam përshtypjen që shumica e terapistëve bëhen terapist sepse bëhen terapist vetës tyre në rand të parë, pra eksperimentojnë me vetën e tyre, në momentin që arrin sukses, ju vjen natyrshëm që ta ndajnë pra atë profesion, atë dhunti edhe me njerëzit e tjerë.